Duke filluar nga e hëna, vendi i pritet të përfshihet nga rreshtjet të dendura shiut, të cilat mund të shkaktojnë përmbytje në zonat të caktuara në të gjithë vendin. Instituti i Gjeoshkencave thotë se situata do të jetë më problematike në veri perëndim dhe jug të territorit, ku në qarqet Lezh, Berat, Vlor, Gjirokastër dhe Shkodër mund të ketë vërshime të shpejta të lumeve dhe rëshitje të dherave. Paralajmërimi i institutit për përmbytje është konfirmuar edhe nga ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, i cili tha nga Korça se nuk priten përmbytje të mëdha, por sipas tij situata është problematike në Shkodër. Në zonën veriore paktën kemi zona depresive, siç është zona e Obotit, e cila me shkarkim apo pa shkarkim liçenësh, rrezikon pra zona e parë që rrezikon përmbytjen edhe kur edhe vetëm për shkak të rreshtjeve, pra jo për shkak të shkarkimeve të shtuara. Sa i takon kaskadës së Drinit, Peleshi tha se përballon edhe disa ditë rreshtje pasi është 25 metër poshtë nivelit pik dhe do të ketë shkarkime të kontrolluara, ndërsa në zonën e Vjosës mund të ketë përmbytje tek ura e Mifolit. Ministri pati edhe një mesazh për pushtetin vendor. Përgjegjësi i parë është pushteti vendor, sepse në fund fundit territori është i ndarë në bashki dhe është në përgjegjësinë e bashkive. Në fund të nëntorit, muti i keq solli probleme me lumet Vjosë, Shkumbin dhe përroi lëndës që dolën nga shtrati, duke shkaktuar përmbytje në disa zona.